Mirë, si shteksuam edhe në fillim të edicionit, negociatat po vazhdojnë mes mazhorancës dhe opozitës në përpjekje për t'i dhënë fund kaosit parlamentar. Për të mësuar shumë detaj, do të lidhemi me dy gazetarë tanë, Fiorella Beleshi dhe Anesti Bajramemaj. Fillimisht, do të lidhemi me kryesinë e kuvendit, atje ku ndodhet gazetarja Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndes. Atëherë, në vazhdim e negociatave, kryeparlamentarja Nikolli mbledh sot pikërisht konferencën e kryetarëve, por e veçanta e saj duket se është pikërisht pjesëmarrja e Gazmend Bardhit që mungon prej disa muajsh, apo jo? Është tashmë një dakordësi pas diskutimeve që kanë patur me socialistët dhe demokratëve për të rikthyer në normalitet në parlament dhe për të mos pasur një dokument të shkruar pas diskutimeve dhe bashkëpunimeve për të gjetur një zgjidhje të kësaj krize prej më shumë se 5 muajsh në parlament, është gjetur platforma konferenca kryetarëve ku do të jetë kryetaria e parlamentit zonja Lindita Nikolla, ajo të cila do t'ul palët në tryezë së bashku për të shqyrtuar dhe tashmë për të finalizuar edhe ato marrëveshje për sa i përket ngritjes së komisioneve vetimore apo për reformën zgjedhore. Për sa i përket komisioneve vetimore, burime nga të dyja palët bëjmë dije se kanë pranuar dy nga tetë komisionet vetimore të kërkuara nga opozita, të cilat praktikisht në këtë fazë të jenë vetëm dy prej tyre të cilat do të ngrihet, mbetet me interes për të parë se cilat do të jenë ato për të cilat Partia Socialiste do të lëshojë dhe do t'i japë tashmë Partisë Demokratike si një mundësi për të diskutuar në kuvend, por me një ndryshim nga herët e para me ligjin e ri të komisioneve hetimore që tashmë është në gjykatën kushtetuese dhe ende nuk është shqyrtuar pavarësisht kërkesës së opozitës për ta përshpejtuar procesin. Nga ana tjetër kemi edhe reformën zgjedhore ku si pas këtyre negociatave është dakordsuar, ose është pra dakordsimi që të mos zgjatët ma fati i Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore, por të shkohet me një mekanizëm tjetër atë për ta kthyer në komisionet e përhershme në parlament nga Komisioni i Ligjeve apo në një nën komision të ngritur pikërisht nga Komisioni i Ligjeve, kemi parë dhe të tjetër si platformë dhe si mekanizëm të ngritur për çështje specifike. Duhet të themi që Komisioni i Posaçëm të Reformës Zgjedhore i përfundon mandati vetëm brenda pak ditësh dhe madje vetëm ditën e nesër ka takime për sa i përket me ekspertët e Odirit dhe ekspertët e kuvendit të partive politike dhe pasi të përfundojë afati, komisionit të posaçëm pritet të mos zgjatet më puna. Këto e ka bërë të qartë edhe kryeministri Edi Rama në Shkodër kur tha që pasi të përfundojë afati ne do ta kthejmë në kuvend. Nëse në kuvend nuk do të kemi edhe një dakordsi pas negociatave, nëse nuk kemi dakordsi për të miratuar të gjitha pikat për me 84 vota, atëherë ne do të qëndrojmë me këto kod, ndërkohë për sa i përket hersit, të cila është një vendim gjykatës kushtetuese dhe politika duhet ta rregullojë me normë ligjore, mazhoranca sipas burimeve ka rënë dakord që nëse nuk do të arrihet edhe pas këtyre negociatave në Komisionin e Ligjeve, atëherë do t'ia lë Komisionin Qendror të zgjedhjeve edhe mundësinë për shpërndarjen e mandateve për të shkuar në zgjedhje me listat e hapura. Këto janë zhvillimet dhe pritet që rreth orës 13:30 të kemi edhe pikën përfundimtare, ndërkohë që në kryesinë e kuvendit kryetari grupit socialist vion takimet me antarët e tjerë të mazhorancës pikërisht për të shkuar më pas dhe për të përballur me demokratët. Nga ana tjetër duhet të themi ende që ditën e sotme ka patur një thyrje të këtij bojkoti, pavarësisht se nuk ishte një aktivitet i organizuar nga ana e kuvendit, siç ishte Këshilli i Integrimit, por ishte nga OIF, të cilat kanë zhvilluar një tryezë për integrimin e Shqipërisë, por kur ishte të pranishëm edhe kryetari e Këshillit të Integrimit, Demokratia Jurita Tabaku, por edhe nën kryetari Toni Gogu, të dy tashmë prej kohësh nuk kemi parë së bashku një socialist dhe një demokrat në komisione që prej 5 tetorit kur ka nisur edhe protesta e opozitës në institucionin e parlamentit. Fiorella, duke më dalur pak të përpjekje e ndërkomtarve, pra pikërisht në organizimin e tryezës punës të OSB Odir, pra një përpjekje, me sa duket për të ullur dhe për të dëgjuar palet, merë pjesë edhe Gazmend Bardhi nesër me përfaqësuesin e tij, apo jo?
ka qenë në përpjekje e ndërkombëtarëve, të cilët kanë mundësuar dhe uljen e palëve në dialog ose për të gjetur një zgjidhje, për të shkuar drejt një situate, për të përjashtuar tashmë edhe protestat dhe bojkotin, pasi e kemi parë në të gjithë qëndrimin e mazhërancës, pavarësisht protestave, ata kanë qenë të bindur që do të vijnë në këtë mënyrë, pavarësisht se kishin nevojë her pas here për votat e demokratëve. E tentuan disa herë me zotin Lulzim Bashë dhe me deputetët të cilët e mbështesin atë, por dështuan të merrnin votën, pavarësisht se i pranuan që të ishte bashkëkryetar dhe njohin bashkëkryetarin demokrat të Komisionit të Reformës Zgjedhore, por për shkak të ndërkombëtarëve dhe talatëve që prej dhjetorit të vitit të shkuar dhe deri në ditët që flasim, madje ditën e djeshme ka qenë i pranishëm në kuvend në një takim me kryeparlamentarin Nikola, edhe i ngarkuar me punë i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës David Wisner, për të cilin i ka bërë edhe një herë kërkesë duke i treguar që mos funksionimi i plot i parlamentit nuk është zgjidhje, duhet të funksionojë i plot dhe për të shkuar përpara përsa i përket integrimit, një çështje kryesore për bashkëpunimin mes opozitës dhe mazhërancës. Pikërisht një tjetër çështje ka qenë edhe nga sa i përket Brukselit, me anë të ambasadës, me anë të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, edhe në raportet kur është treguar që e gjithë ky polaritet politik në kuvend ndikon përsa i përket integrimit. Të gjitha ky presion i ndërkombëtarëve, jo vetëm i këtyre dy delegacioneve, por edhe ambasadave të tjera, pasi një rol të rëndësishëm ka luajtur dhe ambasada britanike në Tiranë, të gjitha takimet që zhvilluara me të dyja palët politike, ka bërë që tashmë të kemi një produkt të përbashkët. Jo një produkt të shkuar për të japur një zgjidhje, por për të patë një produkt jo si marrëveshje politike, por një produkt institucional ku do të kryhet ditën e sotme nga ana e institucionit të parlamentit. Fiorella Beleshi, të falenderoj për raportimin.